Dhe ndryshe nga çdo herë tjetër, zhvilloj një intervistë në një tarat. Duke që jemi reaktuar më së miri edhe me diellin, me perëndimin e diellit duke e shijuar, jam sot me Kris Breshane. Kris, përshëndetje. Përshëndetje, si jeni? Jemi edhe me miku në vogël, një maçok shumë i bukur. Sa dësha të thoja se u ofendova me miku vogël. Quhet Zifti. Zifti. Si ky emër? Ja vura këtë emër sepse historia e tij është nga që një kushërirë ime gjeti në rrugë. Unë e pa shumë të vogël edhe ideja e rrugës, e prandaj vura këtë si tip epiteti Zifti. Janë të lezetshëm. E çdo kush që është, po është e lezetshëm në fund ditës. Një kafsh rrugë. Si e kishe menduar më përpara? Ke vepruar kështu dhe me kafshë të tjera? Nuk është se e kisha menduar më përpara, thjesht gjatë jetës ne siç takojmë njerëz, takojmë edhe këto kafshë. Ndoshta disa të tjerë nuk kanë shpirt të fusin në shtëpi, dikush tjetër ka mundësi që mund t'i marrë dhe të kujdeset për to. Mund ka rastësia, më shumë kam marrë dhe kam kujdesur pastaj kam parë situata sepse ndoshta disa kafshë edhe i kam falur, ja kam dhënë dikujt tjetër që është interesuar, qoftë për qenë, qoftë për macë. Po kam bërë shumë vet. Sa kohë u bë me Ziftën dhe si e gjeta? Është bërë gati 7 muaj që e kam. Është maçok. Edhe për ta gjetur, siç sa thash dhe më përpara, thjesht nga një kushërirë ime, kishte gjetur 4 maca dhe një prej to ishte Zifti. Unë thjesht i pash, më pëlqeu që ishte i zi. Në përgjithësi, çunat më sa kam vënë re, unë më shumë mbaj në qend, ose kur je çift mund bash macë, kur je familjar macë, po një djalë i vetëm që mban macë në shtëpi. Po, nuk është se kam vetëm Zifin, kam edhe macë të tjera në shtëpinë e prindërve. Kam 3 macë të tjera atje dhe kam edhe një qenë tjetër që quhet Lesi, është kështu leshator, shumë i lezetshëm, pozitiv. Duket që jeni adhurues ndaj macave. Jo, nuk është se vetëm tek macët, është çdo lloj kafshë. Pëlqejnë gjithë, kam pas edhe zogj, edhe peshë. Thjesht më pëlqejnë kurse. Falin atë qetësinë që s'ta fal njeriu për shkak. Duke pasur edhe shumë angazhime të tjera pun, sa mundesh tu përgjigjesh? Ndoshta macën është disi më lehtë. Me macën është disi më lehtë, përgjithsesi mendoj që kafsha është një arsye më shumë për të rinë sot që mund të shoh kur janë në çift po e quaj. Për të mbajtur një macë është si të mbash një fëmijë, dhe ti e shef sa i gatshëm je nesër të mbash një krijesë tjetër që do më shumë për kujdesje. Aq më tepër që dhe flet. Është vërtet që të bëhet pjesë e pandare e familjes, të bëhet tamam si një njeri. Të mungon kur të vija, kur të vjen macën e natën ku ka shkuar, por ndoshta ka fjetë diku tjetër. Por Zifti, duke qenë se është një macë e gjetur në rrugë, vumre edhe më përpara gjatë prezantimit, që ishte pak e friksuar. Është e vështirë që të punosh me këtë lloj mace kur ti merr nga rruga që të familiarizohesh? Është e vështirë sepse po të shohësh të gjithë racat që janë të si themi të çiftëzuara ndryshe, jo domosdoshmë të pastra, nuk është se kanë origjinën e pastër, janë gjithmonë janë të egër, nuk janë të bindur, kanë këto problemet e tjera që mund ta ketë një racë tjetër që ti thjesht e merr atë macën në shumë e qetë sepse është e bindur ose është raca e atij. Kurse Zifti për shkak që është gjetur në rrugë, është dhe macë rrugë, normalisht është çike vështirë për t'u bindur, ose do që të ambientohet ai vet. Jo ti ti ta shkosh ta përkthelesh, kur ai është shëftar syshme vjen nga për te. Është i afrueshëm edhe me miqtë tu që vinë në shtëpi ose me familjarët? Po, është i afrueshëm, nuk është se ja tani do të lëvizi, nuk është se lëviz shpesh, na la shëndën Zifti për sot. Nuk është se nuk ambientohet, vetëm thjesht është ideja që e kam pak të vështirë për momentin, me thënë drejtën, për pjesën e qenëve. Sepse me qenë nuk është se është i mësuar. Përpiqem që të marrë një qenë vogël ose një qenë më të madh, por nuk është se është i mësuar. Duket se po i sjell vërdall në fakt miqtë e to. Ma çakët e kanë këtë që janë dhe shumë më televizor. Në sa merë ake ka e qatë ditë e skorë, i ka në po? E, këtë dhe shumë të prandet atë se ka të pak më parte pjesa e prindërve, sepse atë vëre unë, sa ko nuk rri unë me të, kur kam punë, kur kam është e vështirë ndo njërë, kur duke në fund ditë e se më është mazë, për prapë, po t'ishte njëri, qëfar të t'i kësha lënë, dhe kësha lënë shumë ko boshë, kur sa ke mësuar Red Ziftit, përsa i përket edhe qëfar moshe ka? Atëherë, si ditë lindje kam përsaktuar që ai do ketë ditë lindjen po në ditën që do ta kem unë, sepse kam gjetur në rrugë nuk e di. Po. Kështu që unë 13 qershore kam dhe atëherë kam lënë që do ta festoj. Ideja është ka gati 7 muaj që i kam, por mendoj që ndoshta ai ka 1 vjeç, kështu që në atë moment që do të kem ditë lindjen time do festohet Zifti 1 vjetori. Duket në fakt një kafë shumë e bukur, macë shumë e veçantë me qimen e zezë dhe me ato sytë jeshil. Po, ose na kujton panterat, por është një little gjë e vogël, prandaj edhe më pëlqeu shumë. Praktikisht isha në idem për të marrë një chihuahua të bardhë.
Por janë që planin ndryshoj rrugës. Ndryshoj rrugës, sepse na solli rruga një gjë tjetër. Kjo është gjithë ideja. Edhe shumë e bukur në fakt. Po në vers ideja, po është kur ti kesh me pushime. Atë e kam menduar, besoj që ose do ta marr me vete ose do t'ja lej dikujt që të kujdeset për të, sepse është përgjegjësi prapë, është kafsh. Do të haj, do të ushqej, do ka nevojat e saj, kështu që. Ne pe ke planin edhe për këtë chihuahua. Me thënë drejtën, po do shoh mundsinë derisa të shoh sa zifti ta ambientoj edhe me kafshë të tjera. Po si edhe në njerëzve sot, ditët e sot me ndaj kafshëve, ka njerëz që vërtet i duan shumë, por edhe të tjerë që kemi parë plot akte në fakt monstruoze në ekran. Të kuptoj, po ajo është vetëm një pjesë që duket më së shumti, por besoj që nga ana tjetër duhet ta përmend këtë pjesë që kam vënë re shumë. Unë të flas realisht si çështë situata që ne gjejmë kafshë në rrugë, mund të bëjmë një nder, mund të përkujdesemi disi për to, po ka dhe njerëz që thjesht tiren, kupton? Thjesht bëjnë atë postimin dhe nuk përpiqen sa do pak ta mbajnë shtëpinë e tyre, kupton? Gjë më elementare që mund të bësh, nuk. Kjo më bën më shumë përshtypje. Te ato çfarë raste un kam parë ose kam qenë afër tyre disa persona. Mendon që po e bëjnë për trend sot? Po e bëjnë për trend, por mendoj edhe pjesën që ka dhe njerëz që realisht i duan fort, kupton kafshët. Por çfarë mund të japim një mesazh njerëzve që të adoptojnë dhe të mos blejnë? Unë gjithmonë në storyt e mia dhe gjithë në postimet që kam shkruar, thjesht kam shkruar diçka që kush ka vend, sadopak në zemër, leta rezervoj për një kafshë që në rrugë. Gjithmonë këtë postim kam bërë. Edhe pse shumica mund t'jenë interesu, shumica ndoshta nuk i ka interesu fare, por që kjo është ajo.